Sa ka qenë vjen për zotin. Ua. Ama ka shku ke ka shku me ndjekat person që bën bugjetin. A do të them bravo. Kishte kaq ditë o Iglis. Kishte kaq ditë, po ja vjen një moment. Normal. Vjen një moment. Bravo i qof për atë gjë që boni. Po. Edhe vjen një moment. Mersi, ua, po si, ua, ashtu... Ata që dolin mos kanë drejtë, nuk të i smunjë. A di... A di... A di... Unë një herim kohë e këm kryja temën edhe... Komo përfull gjithë që e hem, je mos me nejt më këtë i korë. Mojnë në esenë, sukur analesë që shumë bëmë e... Si, isha Allah mipët mundësia më shumë. Pjellu me me qëta ka me përmbyllë me qëtë sezon. Albias, ti bilet që shikon me tretë. U, kuj ka me dollë tajten, ka do ka me dollë tajten. A ko majnoti për këto më venë e tretë sezon power, ka dollë maj vëtun se dy përsunat të cmalovit, tash me dollë për një avë dy. Me vëtë. O, miri! Unë e për i natë zdallë. A ko majnoti në qitë publika? Pa dhe nësë më qëtë shnashta me qamë e pasë. Me ishë kësh prej dëshirë me orë, edhe këta mirë që të kanë mënë shonësën. Kanë pranë mua për. Ti e dhe në mënë që... Njërës, me si fosë një vetës... Ja, që edhe i... A për dhe se ko kërkën smuta, e do për dashonë në vetë. Ja, se shëtë arsëshme, së të ka i të dekë, s'ka dekë, be. A së kur qënë. Pa dalë për dhe dhe shumë... Nuk është se ti... Mënësh me po jashtë me deshtë ato. Ka dollë, s'ko nevoj me vajtu, se shnëshe mirë. A e boni kjo për mu? A e boni. E kurën jeni pajtu i edin? Të parën dita dytën. Të parën. Që se ka arë, dhe shë jore. Qa t'ilë dhe që... Po të po s'kini folë, ne i sërti një pajtu, apo? Që atë në atë moment. Do të isha s'kanë më pajtu këta kur, po e pëshesë më mirë. A dhe... Isha kuku. Ta. Si do së tashti, sa fanë, sa... Si kam... S'kina fanë, sa? As nuk kena, as nuk kena me pas. Pa, asë në bënë gjatë... Alla i lalë bjës apra bëj video kështë e bashkë. Po, gjo, normal se... Video? Ju përqenë njërës e kështu ku t'afroani... Nuk! Shabon. O, alë bjës, nuk jam ti, unë, alë bjës. Po, të kryosh ma... Po, nuk jam ti, o, vla... Ti ke këtë gjo, nuk jam ti për rritë është... Unë s'kam fanë. A po, porzit të kalzohet, është ka fëtë mirit edhe... Spanë. Është një senë që një regullë që stëjët. Po deshte t'i zdeshte ata i... Me lo shamu t'mijën, nëse dhe me lo shamu... Me njërë që më respektojnë në gjë tjetër. Zmanë, po pra ata... Se me qefi kësha të zhuti. Kur dhe një shirë një kejtë. Dhe ki që më një kushë... Mirë me patenë, në mujtë me ikë. Këta më pëshë. Në shdi kërinë do dhe me pëshë në të. Amo. Njoni që t'dali pri nesh, tjetëri është për mrapa. Edhe unë sa menë më këtë sezon, asë në kanë me përfundu. A shë me përfundu? Po, që kja është e fundu. Me qëton, së menë në më këtë. Ja, ma, kështë në më këtë. Nisë me ho. Bravo. Jesë është palidhe, a bëtën të ashtë të qëkja dyta erë, jam të tregu vetë vetën ashtë të ashtë të ashtë. Po, pesha që... Ty që a thashë janë nesën më që u kejtë, kur që? Ja, së a thash kur t'ja njësin kejtë? A thash? E, a për thu? Me qëta, halal t'kuftë. Sa janë që janë e këtyt 5 sezonat tjera? Kemi 2-she, unë edhe Iglis. 3, 3. Ki që jo konë? Ki që e këzoni. 5. Adhurimi. Adhurimi, jo, për e sëpon a i në s'pon furë. Për qënë? Për e parë. S'pon s'pon furë, roj. Adhurimi, ma. Po, për e parë. Dark fuqishme. Për herë paru kanë treshin, adhurimi.